بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم تسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم Të ndëruar vëllezër, falënderimet më të sinqerta dhe absolute i takon madhris Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, i cili në ka bëtë dashur imanin, islamin, Kur'anin, në ka zbukuru në zemra dhe në shpirta tanë, qojmi selame, salavate, mi Muhammedin alej salatu a selam, bi familjen e ti të dashur, bi shokët e ti besnik, edhe mbi gjithat atë të cilët e ndjekin, e përcjedhin, mësimet, porosit, mesajët e kësaj feje, deri në ditën e fundit. Të ndëruar vëllezër, me lejen Allahu Gjeleshanu, do t'jem sot si zavendësim i hoxhës. Para juve, kam zgjedhur një temë, besoj që është e udhës, është edhe e rrenit, të flas për dashurinë për xhenetin. E kam zgjedhur me të vetmin qëllim, jetoj me një kohë, ku jeta më është, ka marrë për masat mëdha, jeta dinamike e madhe, njerëzit po thuj se nuk mujnë me gjetë kohë, e asë mi kry obligimet ka shkja Allahu Gjeleshanu, mos flasmi për xhenetin, asë ju shkojnë ndërmend, këtë ajo është e cila i provokon, dhe ju është gjaja materiale, dunjaja, plaçkita e kësaj dunjas. Edhe her pasere ka nevoj besimtari, mi rikujtu disa mësime, disa porosi, kuranore, edhe hadithe pikrisht për xhenetin. Që sa ma shumë që ndëgjojnë për xhenetin, ndoshta na shtohet doza dashuris në xhenetin. Shembull më të mirë që na motivon, që na stimulon, është historia e sahabëve. Gjithmonë thojmi, jo vetëm për këtë temë, për çfarë do shtema, nëse dojna me qenë më të mirë, më dobishëm, më na marë lakmi tjertë. Nuk ka zgjidhje tjetër, nuk ka krenari dhe prosperitet dhe përparim, vetëm nëse i kthejmë biografisë sahabëve. E kush e studion historinë dhe jetën e shokëve të pejgamberit selam, ka me gjithë se ato kanë sakrifiku gjithë shka, kanë fliju dhe kanë bë kurban gjdo sen. Duke filluar nga vetja tyre, pasuria, familja, dhe çdo gjë që posedon vetëm për hir të fesë islame. Kjo sakrificë dhe kjo kurbanllëk na detyron që të mendojmë se çfarë vall pejgamberi alayhissalam ka bërë në zemrat e tyre. Çka ka kultivuar? Edhe është një rregull. Ata çka e kultivon dhe e mirë ki për ta gjetur me kohë. Nëse mbjell tek familja jote, te shoqëria jote, te rrethi jot dashurinë për xhenet, dije, t'jeshi bindur thetë se ke me gjithë fritin edhe nëse zgatë, edhe nëse vënohë. E për nga mire, a.s. mbjidhën në zemët yre, dashurien për gjenetën. Qfar val e kishtë e bësë suhejt e rrumin, kene ndëgjur për këtë sahabë, i cili ka qenë nga Romakë, nga Evropa, që që kishtë sahabi për nga mire, sëram, që ditësh, kishtë ardhë në Mekë, këtë pasurien e kishtë sirë tek Rasulullah a.s. Mirë po interesant, kur erë, kur do gjithë se për nga mirë Allah të ka shtu Mekën edhe ka ikë në Medine, a i së ne imaginoj këtë si, unë ka marë për Mekë, për nga Mekë ka shku në Medine. Edhe qka, vendosi, këta pasurin, qka e ka, ndorë, me dhanë, vetëm e shku në Medine. Edhe është interesant. Këtë regon rastin, thot i kam pas 10 deve me gjithë pasurien. Sikur sot tash me thonë, këto biznismenë që kemi këtu, ka nërë për Kine, ka një 2 apo 3 kontinjera me malë, edhe e. A do me fisebilila, jo. Të sahabët, s'ka pas kalkulime, ati, ej, a jetë si jetë, diçka. Këtë 10 deve, me pasurien, me veti,
kur e shofin paria me i kësë të iku, thot, unë e kam sy me shku në Medine. Unë e sot në ri pa për nga me në Alejsa për Salam. A, këtë e këthejnë, këtë Suhejb, ti kur e rëtë në me, keve fukara. Këtë këtë pasurien, krejtë ti, falë, mesin tonë që këtë qenë meke. Edhe qka thot? Par me shku të jatje duhet, me dhanë këtë pasurien. Suhejb e ka menu, këtë ashtë, këtë për thamë ka menu, mos menu, nëse ka menu me bëhe sapaj, biznisin, levërdin. Thot, unë e japë, a ma valat do të më shlojnë ajo. Këtë e ka ndonë, që ta që ka ndonë, me kaze, ju ka ndonë dhe muslimanve në truje tona, nuk shkona i që ma lakë 1400 vjetë, si ka asë 100 vite, 70 vite, e njëta historie freskët, po plejon, ku ka desh me bëjë gjithet me shkua tjen meke, që ma manifestu islamin sa marat, me zbatu, shka i kanë thonë këto armiq dushmanit kjo e trojeve, do me shku po. Pra nësë autorizohet token, pasurien, shtetë, nëse do me të dhëmë vesikën, atë vizën dhe lejë me shku, po, po sa probleme kete ja, kësi më abetë unë e kam një shumë, unë e kam taku një gjemati i këtyre të rojeve, që është në Turki. Aja Allah ishtë përblejtë, ku shkosh për në studime në Siriu, në aqme në Turki. Edhe aje e kishtë të zakon, pa tjetër drejkë më në dhëmë, beleherë pasër dhe ka disa parë në eke. Aje të regonë se si ka shpërngullë prej këtujtë dhe atje. Edhe kur të bësh një vej për para Allah, ju e dini atë parimin fetar, që është profetik, me në tëre këshejnë lilla, awa dhe Allah i khajru minë. Kush e le dhe braktis një sen, vetëm për Allah. Për i zatë Allah, Allah u ja kompenzon me diçka më të mirë dhe me kanë qëmë, sa ta është e ka dhonë. Edhe kjo e të regonë. Thotë, si kanë bëllë, thotë unë i gjëret, i trove tonë ashtë, i shkupit në Turki. Thotë, erë një periudhë edhe të plesë të ditë ma mirë. Ajë nuk të regonë që kanë dëbu prej venit, po është alo ma e të mërshme, thotë. Se kur që nuk është vatani më përzonë. E kua në këto truje, tha, erë një liqë, mi maru shtarë dhe gratë dhe vajzat. Edhe i rapër hisë dhe grënë tembe, e bandë në ftesë, me shku, me kry shërbim në shtara. Kur ndëgjova, vetëm se mend nuk më dalë, nuk më dullëm. E ula, oj fisnike, një muhabet e kam, të farë muhabeti, a ki ndëgju di shka, po të jësë kam ndëgju. A nuk pedi se jo po të qarkullu në për shumë shpia, kjo ardhë, ftesë për me shku, ushtarë edhe, gratë. Edhe shka po thë burë, thot shka po thë, oj gruës në kamit, mas në mos i ftira, edhe, me shlu këtë venën edhe me shku në Turki. I thotë si të fujqë burëti. Në loqë, unë në loqë vime t'yje. Në qoqë dë njësë, qoqë dë njësë. Në kryu në me t'yje kam bëhatë një qajnë marveshën deri në fund tjetës. Edhe ka pas pasuria i. O është bashkë i këtyre trojeve tonë. Po ta shalom mi a afru. I kësaj loqës, i gazibabës. Ka shku atje. Ka lonë këtu pasurin. Nuk i ka bëhë mabe. Vetë me dalë. Allahu Gjeleshan në ja ka kompenzu alo ma shumë. Ajtë sot ka mashallah, ka i gëzushëm, e imanin, e ftyrën. Edhe kërë e përmenë që në aditin, ajo që se ka një, ajo që veto shfetar, ka rritë më gjallartë. A mu shtek e pra mu këse nuk jeni thësha, e Allahu ta ka pagujt në dunja, para se më shkuna e retë. Edhe përmenë që këtë aditin, ku shë leni se më për Allah e këllon vatonin, familin, kitë, vetëm të rush ftyrën dhe derin, qëra Allah ta ka kompenzu? O është janë lëma prekse në kone sahabe. Ka qenë një plakë i cili ka posë ma shumë se 90 vite. Thotë, kur ka zbita jeti që më shpërngull, më shlu me iker, më shkun me dine, Allahu disa njerëz i ka arsytu. Plakët, gratë dhe fëmijë. To se kam posë vaqip obligim, më shlu vatanin. Thotë, dhune e në konë për asaj grupës ka, u arsytoj shapar Allahu dhe rëzhanë. Mirë, për ku shkoj për nga mere e Allahu me shokteve me dine, unë e këtu, kur dyshën qarshin e me ikës, unë e sune paraminojësha si me i tukë të vërë. Këtu e eraj kufrit, e eraj munafik. Ma me ke menja të që dhune e munafik, feke. Se i shifësha vetëm ato munafikat të qafirat kanë me të meke. Kure menojësha se pejgamberi falet gjamin e vetë, e kanë dërtu gjamin, masa ati sabë, nuk musha me duru. Vendosa, thotë, qka vendosa? Me blenjë një dhe edhe munis i gjretë. Pre në mele ke Medina, disa ko kilometra, kush ka qenë Agjedi? 450-475 km. Ne që shkujna me makina, me vetura, me autobus, kiamet ka njëre bojna. Na, me vetura. Ku është be klima, kur do të mërina, nëzëtësie madhe, vape madhe, me dhejnaj.
Ama niyeti, niyeti ban që dira. Edhe u ka njës. Kërsh njës, ka hejtë kogja një pjesë të madhe të rrugës, në gjysë po thuset rrugës, e ka ndje se është lodhë shumë, është raskapit shumë, bile e ka ndje ka se është afru vdekja. Për shesë nuk të ka zonë vdekja, do me ka vdekja, është afru në njën e një fardegës, e ka mora devën dhe është nalë. Edhe këshire, tash, edhe i përmenon se në do me ndru jetë, edhe i drejtohet kokën nga qeli, dhe të Allahu me hedhë i beja të lekë, o Zotë të ta besatimin tije, i dëshmitarë. Tha dara bebi ukra, i kam shumë e qëmajtës, e imaginon së është me pengamerin, Allahu me hedhë i beja të li nebijë, ja Allah, unë së mërita gjenë mirine, dëshmon se pjabë besatimin pikë të i pengamerin, edhe ka ndru jetë rrungës. Ka zvit një ajet për qëta, për qëtë qiftin, për qëtë personin, edhe në gjeshëm që ka me pas qëllimin dhe objektivin e kënjetin. O me jukhriq min bejti hi, muhajgjiren, ila Allahi wa Rasuli, thumme ju driku më lmot, fekat dhe ka agjra ala Allah. A i cili del nga shpia vet, si emigrus, dhe muhajgjir për Allah dhe për pejgamberin e Allah. Edhe në zen vdekja rrugës. Këj ka më më shpërblimin. Sa njerës kanë dëshirë me bo një projekt, një punë të herit, mirë po e pengojnë shumë arsyje. Edhe kajnë, Allah e vashkrunë, sikur më kanë. Edhe ju ma mërmenja këtë pas pjesë tjetës, kër i kini i dhe një plakë, 90 vjetë, ismund, ka Ramazani. Abe kesh me doktorë, doktorë më tha, se ki obligim pa tjetër, ho që ka përdu ti? Atë ka tha mjeku po, i ki do vjetë po, ismundjën e ki të rëzikëshëm po, se ki obligim. Si be hoqë, be njës me kajtë, unë e gjithë mund ka margjeru. Ky e këtë njëtë, si për margjeru, se i ka në zemra. A e mërët veshë? Për nga mërë a lejtë së thamë, kërë është ku luftën e të bukit. Kërë është njësë, ka bo apel, me mledhë pasuri, me mledhë ari, se luftë është projekti madhë, gjitha se më përbatë me parë edhe lufta. Disa për e atyri që s'ka mëjtë me shku, kanë kajtë, kanë shku të pejgamberi arsyetuar, kanë kajtë se i kanë pas, ose për indrejtë smunë, ose dhe një arsye që i stufikohet për Allah. Tu kajtë, në Kur'an e ka përmendur në Tawbe, edhe janë këthy i kanë nejtë Meke, pejgamberi, më falë, Medine, te buki ka 750 km, në Kufi me Jordanin, e pejgamberi edhe ka luftu, tu këthy rrugës, i thotë shoket vetë ato që ka morë pjesë në luftë, thotë, inne bil Medine le rigjallu, në Medine këta lënë dhe bura, ma sërtu mesiren, ola katatu më vadjen, illa kenu makum, s'kene e që dëne ma, me kalu, ase dhe një lugin, që atët Medine kanë qenë me neve këto, kefe si, habeso më lodhër, i ka pënguar sija, i ka zemra, mi shonë, thaj, mirë vjen, e na thujna, njëti, shumë lumë pesh, më shumë së dhe vepra, ti gjithë më bëj hazër njëtën, më stuj, atë kisha pas, kisha bo, adhe bëj hazër, baje për ti hazëm njëtë, më stuj kam pare se kisha dhëmë për jetima, për fukarot. Ti fish pregatit e këta, kur të vire, shumë letë i ki me dhëmë. Po edhe nëse nuk të vjenë, ti fish kur të voje, këtë vullne, këtë dëshirë, këtë qëllim, shkruat si kur të nërësaj. Edhe kjo sahabi e Suhejbi, tha unë i japë dhe devet në pasuri, po ndosha nuk më shlojmë. Edhe i thash, po, mërni dhe devet me pasuri. Pasaj më tha, po thot edhe atë kalin, që do me shku tjetë gjenë e dojna. Thot që mërë dhe kalin, pastaj edhe atë setrën, atë gjybën që e kije e njësa tje. Edhe ata, i ka me të synë aty dhe të gjybja. Edhe gjybën. E ki pa të bëha i duta që janë? Dërë ma ta, parët, edhe u palacin, edhe cigarët, edhe qatë qelësin. Po i mure kësë, bibi kikin, i ka me të jashtë ma, komplet. Edhe ja ka dhanë. Edhe është njës. Kër ka harrit, ama dëshira e këti i flakë me dina be. Slum pesh parja be. E. Kër që është zëngin këtu? Kër gjabë e së kjo? Këtu kër që është zëngin? Hiqë kjo fukara. Këtu më konë zëngin? Këtu më konë fukara. Pa djallë, e ki po? I ki 10 milion euro, për shemë. A që ko berak? Me pas edhe 1 milion, edhe një kësha marë. Pa e so pasu me kë fukara? Lip, alo. I ngopt është. Këshon me dine kjo sahabi, për nga mire Allah të ka qenë njëftuar për njëjarin, se Allah e ka njëftu i thot, rahbe atë të gjarët e, o Suhejb, ki fitu në biznisin të anë,
ti ka morë dhejt, a gjë e ki fitu shumë. E ta shlinë pytja, shaka po për nga meri me këto njerës, kërit be ka dhonë, bej, kërit be ka dhonë. Qire, me po për nga meri, salam, këtë në ndruhët një veja, a i botë kuptimi, vish me një ti ka njerët kënaqësh, e di emocionuash, po me po për nga meri, a.s. E këri po një rrasë e këmë ka dhukë tu, një për rrasë dhe, një sahabi që ka posë problemet fukarallëk, s'ka mi ka posë fukarallëk, bashkë të dy, ekstrem fukarallëk, mi po fukarallëk jenë, s'ka deshë, i ka orë turp dhe mare, janë disa njerës ju venë turp mare, se le ndërgjegja me tregu, hej, si kam punë të mirë, a më këshullo me shku dykun socialinë, dhe një shqaqatë, i venë mare, e, këten, i thënë fukarot të mistë pasër janë këto njerëzë, mirë po nuk tregonë, mirë po për qudi që që këtë thotë, duke netu në atje, kur disa njerëzët më ankuën me tjetin problem, thënë, hej, o ti filan, saj ka posemin, nëse nuk gaboj, ka posemin hudajrë. Thot, hudajrë, që të probleme kena? Thot, problemi krizë ekonomike, s'na del mujë. Atë njëti në hapa s'ka ra. Thot, pa tash, masë unës janë, edhe së të tyrova, pa ato po ma qojnë halin, tash ta qojnë halin të në, thot, edhe në tregova qështë qështë e kam. Edhe i kanë thonë, a di shka, janë bërë një grupëll që kanë halëgji, statusin, a? Qëfar statusi? Social, i kanë thonë, do, shkon me dine. Po e takove, për nga merin, arisam, aj, nuk e në pa eqë. E që du me du në pru, me po për nga merin, sëram, dashuria për nga merin. Edhe, këtë thot, kërja danis atje, rrugës për me shku të këtë për nga merin, mi a qëjtë halin, qka? Për nga merin, ka qenë njoftuar, pëse në të orë, ka? Kër mërin me dine, kër e shukin për nga merin, sëram, vetë me po për nga merin, allot, e harojnë dertin ato, e harojnë galen dhe brengën, s'ja përmenin, se fish me po për nga merin, se ush ka thonë i sahabe, ka qenë nga johudit, thot, ja pregadit, këti mi e pashtu një tërpytje, këto tërpytje kërkut se djetë dhëtë, vetë të më kanë dhe njerë be, besushen për nga merë, edhe më sa thot, ta test, me ba test, thot, kërë kam prit për nga merin duke ardhë, vetë kërë kam poftyr, thash kërë ftyr, nuk ftyr, në cake. E ba kina nevoj për të si njerë, se kërë ta shuve dykusht, a be edhe mi e langë kështu, a ba kjo të më thonë, sincer i pas ka shenja. E kështu për nga mire, kërë kanë po këto, e kanë arru hodhin. Edhe to që të kanë pritu. Kështë, nështë këna pas rrasë me po për nga mire, këna qëjtë përvum, shalallaj nuk nga privon ditën e kja mire. Atër e ka lezet ma mija, atër e ka përmasa ma mija, me po për nga mire. Këto kërë kanë po për nga mire, për të kanë dhonë. Pipa i ma gjënaj, më kënë dënjoni piktuve e vlionës, kënë tonë bashkore, vetëm ata, ti ma ta, a be jep shpirtin. Për nga mire është kulmi, piramida. E këtë të gvalive, këtë njerëzve dëvoqëm. Edhe këto, për ta kanë sakrifiku maksimalisht. Qëfar val i kishtë e borë për nga meri Allah këti njëri, që e lindë e tërë pasurin, që kishtë e fituar vetëm, vetëm për të takuar me për nga meri A.S. A i shkaj ma që dëqëm, po qëfar kishtë e mirë për nga meri A.S. Në zemët e këtyre muslimanve, që kur njëni për atyre, kur ishte në luft, i ungull të shtiza këtu, nga brap, i dipte nga bara, edhe nuk vatonte edhe nuk qojnte, thoshte, fustu vëra bilkabe, pasha Allah shpotova u kurtalisa. Jo me thonë, shkandoli, a fustu, shpotova, pasha zotin e qabës. E, ka investu shumë për nga meri. Ne më konë qështu, me investu njëri tjetër, a? Edhe, normal se, ki me gjithë kësi, kodra njerëzit që quditësh me thonë, e, a janë konë njerëzit këto, a se janë konë njerëzit. Ajo që ua kishte bërë për nga meri Alisa të thamë, këtyre njëzve, ishte se kishte mbjell në zemët e tyre dëshurin për botën tjetër. Jave për dënjave, muabeti, e për me ditu kushimi na, këshire muabeti në top tema, shka kjena na? Ha? E mërë dhe shqe kushimi na. Apo? Allah i me shëroft më lazeken për zali, dhe kime pas përmen në gjenetin, sa e përmen me Evropën, kështu më automatizat të garantës për mund në gjenetin, Allah i kështu e marë. Me pas përbin, ka 5-er, 10-er, 20-er edhe, që përbin e Evropën, ku e di këto familjet evropane, familjet NATO, këto. Me pas përbin, e për nga meri shumë, edhe nuk ka sen e ka lidhë këtë me gjenetit, këtë me botën tjetër. Dhe për me e dashur, që e këna që Allah, edhe futët gjenet, është kjo, i ka lidhë në këtë, këtë gjithë mund, a ne kishte mbjellë në zemët e tyre dashurin për botën tjetër, ose më sakt dashurin për gjenetin, e kishte mbjellë në zemët e tyre, aso si mbjellët bima në tokë. Kjo botë është mashtrim, edhe është iluzion. Të mirët materialit e saj, krasim e gjenetin,
janë si andra me realitetin. Jetë e kësaj botë është shumë e shkurtë. Pra ndaj mbushe me bindje dhe adhurim për Allahun, që të fitosh lumturinë e amshuar në xhenet. Nëse nuk i mbushim zemrat tona me dashurin për xhenetin, nuk do të mund të triumfojmë ndaj sfidat edhe telashat që kanë presin. Kjo autori thotë, unë e di, unë si i ri thotë, duhet me fletë mendjen që jetën e kësaj bote ta bëjmë vetëm për Allahun, edhe ketë konform kënaqësisë dhe rizallëkët Allahu Gjeleshanu. Nga gratë e Medinës ishte një gruaj që ka pas një smundje epilepsie. Her pasere ka rënë to. Edhe e lodhur është ka qenë e lodhur nga kjo smundje, shkoi tek pejgamberi Allahu ta jarë sallallahu. Unë jam e smundur nga epilepsia. Her pasere e humbi vetdijen. Lutë Allahun që të më shëron. Pejgamberi Allahu tha, "Shëre, nëse dëshiron, e lutë Allahun të shëroj." Por nëse mundesh të durosh dhe të bash sabër, e fiton xhenetin. Oh! Ka t'inglu diçka xheneti, ha? Xhenetin. Duke dëgjuar për xhenetin, ajo tha, jo, unë do të duroj dhe do të bëj sabër, e që ta fitoj xheneti. E pejgamberi Allah u thatë praneshve, pasi që shkoj kjo gruja, kush dëshiron të asho një nga banorët e xhenetit, le të shikon këtë grujen, se kjo ecë nësi për faqen e tokës, edhe është banorët xhenetit. Njërë tjetër, u ka thonë shokëve në xhami pejgamberi Allah, tani kam një burë në xhami, që është nga banorët e xhenetit. Të gjithë shokët e pejgamberit i kanë fokusuar kush është ai. Tena nuk t'inglon kjo, ama tena me dhanë ator miliarderi dhe në ministrë, duke kua që ka famë minjerë. Ama e, banorët xhenetit, ata këtja ka ngullë sytë ati personit, edhe disar, dyer, trer, katerer, deri sa është e një orë që është jeti në pedini, i cili njën nga sahabet e ka përcijet, paset e shpja vetë, ka njët një, dy, tre dit, ka bëkonat, deri sa e ka jetu se qëfar vej për ka bëj, ka fitu xhenetin. Po ku është e pojnë të e modhe? Xhenetin. A, e kina nevoj pak na, e ta tinglojna pak me esha, ma ta qenismi xhenetin, e ti motivojmi xhematin tonë. Pasaj në erë tjetër për nga mire Allahot, inë në gjami tha, a ka dukush për juve që i përvjesh kratë për xhenet, helmin më shemmir. Jo për punë, jo për kaci, a, jo për me bagara ku që shko nëse, më përla, për xhenet, projekt, dhe një vakëv, projekt, me etime, me përvej kratë, prinë sabate e në kësham, mishku me një mundu një vlajtë, prinë sabate e në kësham, me mësutin shakuronit, a, që ka lidhe projekt xhenetit. Shokët të i thamë, ja, Rasulullah, ne imit përvejshur, tha për nga mërë Allah, atërë, thuoni, insha Allah, në dashtë Allahu Gjeleshanu. E njerë, për herë, jeve tjere për nga mërë Allah, e ka dërgua Abdullah ibn Unesin. Për me kry një detyr, të cërën e krejo ashtu sikur, ka deshtë për nga mërë a.s. Kër u këthy për nga mërë e pyti, qka vërë o Abdullah, ta kreva detyrën, me ata shkam kinë dërgua i dërgurë Allah. Atërë, tha për nga mërë Allah, prej të shpërblej. Hyni për nga mërë Allah, brenda, kur del me një shkop. Edhe kjo hadith ka pak polemik, disa thonë është hadith i dobë, disa thonë hadith i hasen i mirë. Mirë po, kemi thonë her pasera, lejohet me disa kushte, hadith i dobë ta, mi të regu nëse i motivoj me njerët në vejpra dhe punë të mira. Pasë e për nga mërë Allah të tha, mërë këtë Abdullah edhe më këthe në ditën e kiametit që të fusë në gjenet. Të regonë Abdullah që këtë shkop nuk e ka nda nga vetja ti. Dhe i kam porositur familjen që kur des të tafusin me mua në va dhe ditën e kiametit i hapa Rasulullah dhe them, kjo shkop o i durga Allahot, po gjenet jetë që ma ke primtu ku ashtë. Njerët më të lidhur me gjenetin kanë qenë banor të Medinës, ensarët. Kema përmen një katër ndulli dhe ma ta e përfundoj, të cilat kanë dollur lartë njëra qedrë së to katër ndullit, kanë lidhë pikrish betejmën. Kena me po, besimi tyre ishte i pali kundër dhe pse, nga koha, kur kishin dhonë besën për nga med, ka kalu ma shumë se 20 vjetë. Burat e mirë sinqertë, ta e fjarë nuk luin, jo se musliman dhe sotit. Saba ta besën, në këshan delpi fjallës, a be indron fjallë. Jo rasisht njerët kër ndrojnë, për ndrojshin edhe fenomentet natyres në dopë. Një plakë më ka thonë, kam pitë për disa vite, i tësha, shkashve duke ndonë, mitë disë dimit, nëzët, mitë disë verës dimit. Tha, kështu be e hoqë, tha, nashta nuk jam me iknu shumë se ti, vetëm se më kam ejtë, ma shumë se ti, ha? Njerët e tha jam bo me dyftyra, Allah e ka bo dhe kohën me dyftyra. Qatë ditë këtë boni me një ftyrë një, edhe Allah nuk e ndërshanë.
Edhe më duk pak se te, për ekstrema, ma kur tu le gjudikon, ishte e vërtet. Ma në men, kur bëj njerëzit gjuna, je kele dhe kafshë, të pekirini. Kur të arë njerëzit një ftyr, edhe kua bat një ftyr. Edhe njerëzit bat një ftyr. Edhe shoqnia. Kur ndryshojme na, krejt për retë, ndikon dhe ajo, ndikon dhe, le gjurë ma dhe tek, qere këto fenomenet që janë, kozmologjike, edhe natyra, mit dis dimrit, verë, mit dis verës, borë. E po, kemi ndryshu na dhe ka ndryshu. Ndryshote, ndryshove. Era parë, gjore e parë, me dinas të kanë taku me pengamena e cilën, dhe e kanë dhonë besën në Akabe. Kanë qenë 73 bura dhe 2 gra. Ku janë taku me pengamena e cilën, edhe kanë dhonë besën se kanë mindimu. Akabeja gjithet në gjemarat, ku ka qenë në haqedi, ku gjurë në gurëzit të shetani, që aty është afra i vendi, që aty e kanë dhonë këto, kjo grupa, 73 bura dhe 2 gra, besatimin Rasulullah. Apo kështë qarë besatimi, ha? Ebu Bekri dhe Omeri nuk ka marrë pjesë në këtë takim. Se Ebu Bekri ka qenë nalt në pjesë malit duke rujt muslimanë, armenjë dhe dushmanë muslimu. Edhe Omeri ka qenë pjesën tjetër. Edhe shka? Kanë shku mja dhonë besatimi. Takimi, thot, është realizun mes natë dhe me dinast kanë shku të ajë vend takimi si kur të zështë të friksun. Ka dhale e. I në tja dhonë kret një ideologi të rejë. Këtë një instalim i ri, ato qërë shumë, edhe fshau razi. Kër janë taku ato, e aty, pengamej e selam, i ka tregu, thot, pasha Zotin, unë kërkoj për ju e disa kushte. Qëtë kushte? Thot, ta adhuro në Allah në Gjereshanu, edhe mësë mi bëshirë. Jo rival. Dë, mësë vidhni. Tre, mësë kryni mardhënje jashtë martësore. Zina, i kini gëtë nga për shpia, mullë nga për gratësira. Ja, ma, harani këto. Të më spifni këto, për vetën ti me këtoj, që të më dëgjoni. Të më bindni, edhe në kodë pache, edhe në luft. Të më bindni, ata shka unë i urdhroj. Ta shpënzoni pasurijin tuaj për këtë fej. Edhe të më mbroni mua, sikur që i mbroni gratë dhe thmi të juve. Me në në mirë, a? Ta japësh besën për këto kërkesa, do thosht ta japësh besën për vdekje, me shtinë vetën tanë x. Që këtë do më thonë dhe? A u dike se këtë armiq, a? Këshën shpodhë luft Resulullojt, a.s. Me dinas të pytën, e nëse i plëcojnë a këto kushte, ja Resulullat, që dhe shpërblimi jëtë, apo shpërblimi i Allahu Gjeleshanu, për nga me i tha, gjenneti, që të du me lidhë, vlezër? Gjenneti, edhe nuk foli më shumë. Val, si do të reagonin pas këtyre kërkesa të rënda me dinast? Ato përgjigjen. Kjo është një marrëveshje fitume prej nesh. Ja, rëtë kukrimo. Bile na fitume të si ove. Në kjo besatim, nuk këta më këthit do të bosh. Shtrënë dorën të japë një besën Rasulullah a.s. Të gjithë me dinast filluan në shti njënë me qëte, që dhe një adhonë besatimin të pardë Rasulullah. E kur po që gjithë njerëzit ishin zumë një dhënë dorën, njëni prej tyre që ishë medinazve, Esad ibn Zurare, duke u mënu një lërgu dorën, këtyre nga dora për nga me Allah, dhe i tha, o popull, prejt një pak, menoni mirë, menoni mirë se për jep një besën këti buri, sta që është për nga merë. Edhe shka? Ju nëse jep një besën, keni prënu që me luftu me gjithë Arabët dhe jo Arabët, me nënë mirë, edhe me të zivin dhe me të bardhin. Kur që shkoni këti basë, me nënë besën, keni shpallë luft këtë botës, thotë. E nëse keni me shgënju ma dhonë, ma mi për tash lejnë, thotë. Dhe me, ajo që ka desha i mi largu, po, ka desh pak me vidisu, me nënë mirë. Edhe nësi musliman që në këtu me smenose dhe bash, ne kërë dhe një farbesatimi Allah, gjithë shamë. Qatë ditë kërë të thush Allah të la ila ila Allah, kinë marveshje me Allah. Ka kushtet e, këto falje namazës e qatit, si dhe harami, këtën kushtet edhe marveshjes më stuja Allah. Një dhe nga do këtë leta ma, ato janë ketë janë kushte. Të tjerët, kërë ndëgjumë për këtina, u përgjën tha, e ke dorën bësatë, në le ratët, ja u me besën Rasulullah, kjo të rekti ka marë fundë, thotë ma, na i na fitin tarë. Në nuk e shkelme në kurën e kurës, s'kena me shkelket, besatim.
A është ka që shtrejnë gjenete për ty, o vla musliman. Kësa i shtrejnë. Allah nuk përnë pazar me malin e lirë, ma në men. Ela silat Allah lë ghalje. Mali dhe artikla Allah të i shtrejnë. Kështë me shka bledhë? Me shpirt, me këse. Edhe normal se edhe të shmimja gjenete që madhë është. A është ka që shtrejnë gjenete për ty, o vla musliman. A e di qëkar do me thonë gjenet? Gjenet do me thonë lumëtërije e mëshushëm. A di që më thonë? Kur së me vdek, kam e gjithë më kënë pasë lumëtëri. Këna përhisën dhe njerë me na mujë dhe vite dhe na vi ka një 5-10 minuta, ki po dhe njerë knatësi e pa përshushëm. A më nuk s'ka shonë dhejtë, a më a di qka? Që të me adgjone e poplet e di u zhivatin. A be, që të sendo me dhonë? 10 minuta. Që kjo 10 minuta që një knatësi me na vitit nëllë njerë, ta njete këne pa në gjenet. Që kjo gjeneti? Lumëturi pa thonë, që shkjo të më thonë gjeneti? Kur nuk ka vdekje, s'ka smundje. Ti vish kur ta menedxoj, imagjina është ki para, ma smundje nësën të e kërkushve, mërzin së të e kërkushve, pleshtin së të e kërkushve, këto si ki, ba që të 4 elemente që jam bërë në dora, vdekje s'ka, smundje jo, pleqëri jo, kime e tu, që së një fenomen Allah, ku shikje i Bubekir në merin Bilalin, qatin kul, a? Te kul me jo të funa, dhe ka në ki, ashin e Allah, e pa shtrejt është, si, ato që të fëtyre që janë, s'kemi po këtë dunjohës, s'këna po sërë s'këna po, as për nga mërë, as e Bubekir, as o mërë, as Bilalin, as... E këta ku shikji, paranoja, kur të thishë Bilal, ja Bilal, Bilal, ehlil bedrin, thirma, pe unë ndrejki me andër. Oh, kjere, po ti më thartë dikush, pjo gjallarë dhe thmaj, njerëzit që kanë famë dhe kanë publicitet dhe di, aj, më sofrën ta one, a, nga zbimin dhamë, po ti zdurosh po tëmë, a, po ti nuk zdurosh për ti, ta njëti këta e manë, a, këta e kultivane e runë dhe mosë, ti me për nga merin, me sahabë, edhe, kjere, që kjo të më thonë gjeneti, tu, her pasere, më e tërgu këto gjona pak që, sa dhe kudo, me lakmu për gjenetin, kjo është, rasti parë. Qëndrimi i dytë heroik i Medinasve ishte në betejën e Bedrit. Medinas ja kishte dhënë besën pejgamberit Allah për me mbrojt brenda kufive të Medinës. Besën aman brenda Medinës kufinë. Çka ndodh hudutin me gjën e Medinës na i nën gjendje. Kurse Bedri ishte jashtë Medinës. Lufta, ai vendi për cilin ka qenë është jashtë Medinës është Bedri. Kur pejgamberi Allah u detyrua të përballu me në efekt e negës, asë që ka pasë me në luftu, ha? Për mirë, për disa gjoda nuk vinti me dëshirën të anë, kështë dhe Allah ka parë me Kurane, dhe, e që pa prit, ju ka ardë, unë ngrët mes muslimanë dhe tha, jep në mendimin e juve, shka po thuni tash, ju, u që e Bubekri, ja Rasullat, u kri, na luft me ty, shka të ke vendosë, pe Ahmed dhe që të rësem, thot, jep në mendimin, shka po thuni ja, me luftu në bedër jashtë Medinës. U që njën i pëqerve, i tha Miqdadi, dhe ka qenë me keli, jo me dënes. Këtë Rasullat, i në të gatshë. Për jam edhe, hep një mëndim, qëtë njën i për atyve, me dënazve, sadi. Këtë Rasullat, sigur se ti pëllip mëndimin tonë, për normal. Ki arë në shpet hujt, vatan të hujt, një koqirën e dhejti, së bashkët. Si gazë, dhe pëse për jam i ka qenë kryetar, bursteti. A ma te, se ka lënë dërgjegja. Se i mikës është me keli është, ha? Ka orë me dine, është është mirë me... Pa e vetë. E dhe, sigur se dhe o mendimin, thot po, dhe mendimin e juve. Dhe mos dami tash, që e thojnë poplë një fjallë, mos që të bidat kanë të në tuja, po? Kishku që të tërkunë dhe tash të... E i thot ki, sa dhe të, ja Rasullullah, u kri kjo, ne të këta besu të ije, ja Musa, dhe më falë, ja Rasullullah, qka të pujsh ti, nëse ka nevoj, edhe në nuj, edhe në deti dhe masmali. Na nuk jena si kurse popli Musës, gjemati Musës, Ben Israel, që kur i thëshin një Musa, shkoti me zatin ta në lufta, na porimi këto indiferent, a, se hire, ke po disa vazni, kur ndodhë rinë, vish këshirin. Ko nevojete me intervenu, a, mu integru bu kjoq, rinë indiferent. Këta të ja, na të këta pranu, të këna në besën, ja, rësullo, u kri ku qko ishte, të këna është kja. Kur të thojnë ketë, ke ki vendus, a ma këshire këpër të animojnë, shoki, miqasia, dostlar, ketë, ka shydet, më ndryshe. Këta ka të ishte për nga mire Allah, ta? E, thot e lusim Allah në Gjereshanu, që Allah në knaqe me fitore, në knaqe sytë tonë me fitore që këna me ndodhë. Jo, pa lëmë o shumë,
Sa'di, Resulullah të sa'm. E këto fjallë, shumë është kollaj mi thonë që të në mëgjlis. Unë i thamë, e sa letosh. E të thilë në hudbe. Ama, 5 metra, që është mejdani luftës, që ati ku që konë kryja, këto dhe dhe menu mirë. Këto në fulli, shumë letë e kam. Ama që të fjallë, mi thamë, mejdani luftës. A e mejdani luftës, pishu për kje, kjallë dhe një anisë. E shë se i sinqirë ka qenë. Se këto më në më kona sinqirë, ama atje, dalon, a? Dalon mes publik, ekipa, ta që kajnë publik, kur shikojnë në futbal, ekipa, ha, hej, po gjuje bati, në onqit, ekipa, gjuje bati në, me padi, fu se kjo është pashnjështën, po e futë të në teren, salakot, si kur sa ja pula, për dhe, po ty, a kjeve dhe qaj, shka thëshe, sa njëtë, nuk është njëtë, lejtë se më këpër këllë muhajën, nuk e njëtë, a i sikur që e ka, po sikur që a i ka ndëgju, që i tërsh me i dani, me fol letërsh, të ori, praktika, për vjela krave, sfidat, telashet, ofofotestat, e kjo i ka thëmë këtë fjallë, i ka thëmë me i shënë, ha, e me i dani, dhe paramdoje, të e konë 300, për balë të ju e kërshi, 1.800, e, menoj mirë, ka qenë bindu, qëndrimi tjetër e me dinazve, është kur pejgamberi Allahut vëllezët u ju tha me dinazve vëllezët e juaj nga Meka Muhaxhir janë të rritur thot a pranoni që të ndani thytat me ta dhe të ndihmoni tha u krija se me ka s'kan qenë biznismena s'kan ditë me punu me tokë a me dinaz pa me thryte, me breqete, me tokë, me ke edhe tash i ka vëllezlu edhe thot a i ndani thot po e ndojnë bile ka ndojt kret kret i ka ndojt bile ju e dini sahabët që të mos e në thartë e kanë të regu shembol që nuk përsëritet jo pasurien, jo parcelën, jo tokën që të mos për neve është mësim në shqiptartë me vlojnë për një tro me gje vrami a jo be, se ka pas kujove ja ka thonë ketë be, i kam 2 hektarë, një ti një une jo për një gur me gje më vra ja ka thonë bre, pa ja që ka qenë që ja, i ka te kalu edhe arsyën e njërit, dy graj ka pas, që do të pëlqenë të një, që që kjo, prit, i detin, 4 mujë dhe dit, unë e shkurzoj, bon 4 mujë, e mere, që ne edhe, se përcepton trunit e në, ha? Që e thënjë këto altruizm, bidhon përparsi, që shembu, ku shembu, ja kanë dhonë këto, i ka dhonë krejt, muhajgjirë, ve, kër jepqen, i të ke me dinas, ja Resulullah, atë premtimin, të përgjami, po, gjenetim, a i të emojë përëndimin, dhe me këtë vetëm, qëre, gjenetin, këtë me jopë, me përëndimin, tuk, me këtë vetëm gjenetin. Shumë ka qenë, a ka t'inglu, shtrejtek, sahabët. Kështu me dinast, punonin gjatë vitit, i mblëdhëshin bereqetin në fund, e ndashin dy pjesë. Merte vlojnë ti nga Meka, i thoshte, ta një zhjith gjysmën, që ka të pëlqenë? Ja, shkarë, cikur zena, di shka, kur në ametin patikate, a i gru jetë e ti fukaras, ta që A, që është imani, lënë të nëllë birru, hëtë të tunë fi kumima të hibbun. Së kene për të arritë kulmin e dëvëshmërisë dhe pëmërsisë, dhe përbetë se nuk jepë në ata shkete në më shumë. Kanë ngu një njërë, se disa e vërtet, lidhe me këta ajetin, prej hoqës dhe mazlumit, kënë se për nga mire Allah, kërë ka përqetë Fatimen, vëzën e vetë, të Alia, edhe i ka dhonë, shka i thona jo, që i qisin tesha, që e zëboqë, mashallah. Këtë pejgamberi për qikët e vetë, ja pas ka bli një gjaket, tre, edhe ka qita të këtë boqëja, edhe ka marë. Masë ka martu, masë dy dite ka shkuë Resulullah e ka vizitu Fatimën. Përmen kje kjo, që atë ke qele jote, masë dy dite, të nga tradit, ja, a qika të të marë, të baba, ja, na me shku. Pejgamberi e sëmë ka shku nga tje, kur ka shku atë që me pa qikët e vetë, ka dalë, e ka pritë, kur ka dalë me pritë, kur ka shërbi qika vetë, Resulullah, ka thonë për insani, aj Fatime, dhe të aspe veshat që a kjeve që të kam prutu i moqët të të shade, dhe baba ka qërë me patikën, të tja Resulullah, nuk e kam, ku i kithët? Thot, me të në dëndrizë ka arë, ka trukit një halëgji fukara, edhe lip kjeti shka, shka mi dhanë, ty kam pas mësus, edhe babë, edhe mësus, edhe hoqë, ne ki mësua jetin Kuranit, me dreze, lente në lëbyrë, hëtta të unë fi këbima të hibbun, nuk e arin imanin e plot, për desa nuk e për në të shkadon. Edhe ku tohë, cilë është me doshët e une? Oh, hedija babës, peha. Qere? Jo, dhishakin, që kam bitë dhishakje, për. Qere? Këto, këshire sahabët,
krejt, qështu, pa prashtin, bereqetin, më të mirë zgjedhë ti. Kerin më të mirë mere, shpijin më të mirë mere. A? Edhe gjysën e ka ndojt me muhaxhir vllazni. Me dinas ishën bindur se për të fituar xhenetin, ja vlen pagun çdo lloj çmimi. Kur erdhë pasuria dhe plaçka e lutës nga Bahreini. Bahreini është liru kohën e Resulullahit, ej. Pejgamberi Allah, kjo kam shpërndar vetëm me dinasve. Edhe nuk do të jepet nga Mekka. Se s'ka qenë kusht. Ta e mërveqa që edhe qka të fitojnë nga plaçka e lutës më dhonë. Qëre? Me njerë, me dinas, në durin tha ja, i duke Allahot. Mërveqa me snesha që pasurit t'i ndojmë, edhe në këmbim të fitojmë gjeni. Kështu pasuria ardhën nga Bahreini, u do mes me dinas dhe me kazë. Hey. Edhe kjo që s'ka qenë plan, të na vlazër pasurit, në kipa akcijat, vramë me zveti, më s'for bidi qka te i për me dhonë. Kështu pasurit, pasi muslimant e morën Mekën, dhe pasurit e tyre ushtuan, pejgamberi Allahut i tha me dinasve. Allah është prolef me të mira, ju e keni mbajt besën, dhe që sot nuk do e epni pasurin, në është edhe me kazve. Me dinas thanë, ojdur Allah, ti në kërkuje diçka dhe ne këmbim kësaj, ne jopin qdo sen, ne mbajmi besën. E pejgamberi Allah tha, edhe une do të mbaj besën, që a kam dhonë për xhenetin. Pas 50 apo 60 vitët, me steve, kështë është kajrana, këna me ndru jetë, së ta me të kur gjoneve. Qashtu është, umri imri unë, mes neve dhe që ka nësëm, imri u metët është me 60 dhe 70, pakicat e kalon. Një hoqë që më kujtojtë këtë përmenë, këtë ka orë hadithi, që ka nësëm, për nga nësëm, imri unë është bejnë si ti nësëmi, me 60 dhe 70, pak e kalojnë një plak dhe kek. Po gjërë, qëta e pak ma shumë 80, 90, baje, ka kjo hadithi për nga me 60, 70. A ma syni njëre, të ti, ma shumë. 60, 70, apo? Që ti thu, pasuri ka pas ka dalë. Po që për 60, 70 ka me tu? Pastaj, qka? Po staj asë njërës ka me mitu në toka, po? E pse njerëzit nuk e mënojnë këtë realitet? Edhe qka? Kër ta mënojnë këtë realitet, atër e më ndryshe perceptojnë edhe knacite e gjenetit. Bele autorit thëtë, unë një disa tri, musliman, që shpesher, më thojnë, na nuk i përkasim se i botës, ne i përkasim gjenetit. Vetëm atje do të dimit të qetë dhe të patrazuar. Vetëm duke pasur komshi të dërgurin e Allahut, që ati arshin e Allahut, atë e këra me qenë të dumëtër dhe të knaqo. Andaj, për ty, o vla musliman, cëda botë i ki iseti, cëda së kaj, dunjo sa i rejti, a? Qëfa kërkon të realizosh për marit të tha? Pse tri tona, ku kur shkojnë me fletë një stikë gjumë, shka menojnë? Qëfa rëndra kanë, qëfa ambicje të ndë? A? Shka ta mërë me një ti, Belkis? Tri tona, ma kështu globalisht. Cë dhe fejme, matë një me zonë, fakire me pasë, një pa Allah të pa, që i ka së tardura, si shkur me të gjenejti, arni, tjere da u, si sahabët, s'ka kësi filma. A? Dutë një mësu këto, një në qizu kësi gjana me përra, shikë të të, bama, janë vjetra të, ka s'ka du. Tri tonë nuk benon kësi gjana. A? Njëri shkë ata qka akqëre, ata qka e bendonë dhe, ata dhe, në ndërë dhe, eshe. Edhe qëdrimi fundit, heroik i Medinazve në betejnë Hunenit. E kjo shumë është prejkëse dhe është dhimshme. Luftë Hunenit është 2-3 vitin 7, nëse nuk gaboj, 6 apo vitin 7 apo 8, i gjërije, ka ndodhë. Kjo i ndodhë i trunditi Medinazët. Pasurin dhe plaçkën e luftës, pas këse betejnë për nga mere, ka pas shumë plaçkë të mave. Shumë ka fëndu të që kjo. Ama shka është për interesant për që di. Kërë pasurin plaçkën e luftës, i ka shpënda me kazve. Po, e po Sofjanit 100 litre ka dhonë. Një dheve kushton shtrejt, thurë të aforë një Mercedes, 50.100 njëra. Për asoj plashkës luftës, ju dini se Allah u gjërëshonë në neve, shëratën tonë e ka bëha Allah plashkë luftës. Për nga mërë, e kam pas në haram me marë, me shfudzu plashkën luftës. Për kam grubullu me një vend, pas te kam prik një zanë nga qilë, nëse u ka gjikë atë plashkën luftës, ka qenë shenë dhe simptomë që Allah ka bëha kabul haqën. Në të kutër të njohë, të në alhamdulillah, dy gjonët mira, edhe halal në ka bëha plashkën luftës, edhe dyta, së nga së provonë për në dy njohë, a u ka pranu, së ka pranu. Që edhe, mën ashtë një baksi stres. E halal në e këna plashkën e lutës. Edhe kjo është goqëri për nga merit, që i ka thonë, një janë dhënë Allah, një ka thonë 5 gjana, 5-5 gjash, që se ka thonë asë një për nga merit. Një ndërtojtë plashkën e lutës. Kërë e kanë grumbullu, thot, ka qenë kjo test, sfit për me dinastë. E për nga merit për mëllit ketë, me dinastë dhe me kastë. Tap, ati me kastë, ati
që ka pas merak pak pasurin, në bësofen, 100 e ka dhonë. Safonit, Ibn Umejt, 200, edhe vazhdo në duke dhonë. Sa që erë lajmi me dinazve, asë njënit që ka dhonë. E për nga mirë Allah nuk tha asgjë kur në gjë për ta. Sa i kishte bo një mërdhishe mes me dinazve, e në mërdhishe që shpërmen, që nga plaç ka luftës më një dhonë. Kështo që, ato vetëm gjenetin. U kri, e ke bëti sa njerëz e bëjnë marveshje, i thu që i kash, li, pala diqka, po, mujtë me dalë diqka. E, për qëndroj, u mojtë qakre, i përpik. E ti gjenetin u kri, më tash. E, këtë gjenetin, duhet këtë kushtë me plotësu. E, të thua që qëllim jo është gjenetin, nuk është fjallë e lejtë dhe kolaj, për mund mbaj. Është mirë të peshosh mirë para sa të thuash. Pasi në këmbim të këti, duhet pranojsh çdo lloj çmimi. Të kesh objektiv gjenetin, nuk do thot mbyllë shtëpijet tone, edhe vetëm se madhuru Allahu. Jo, të kesh objektiv dhe qëllim gjenetin, do thot të jesh i sukseshëm në jetë. Mësime, po të veshësh edhe bukur të veshësh. A, ti kapish thelbën e gjanave, mësojsh përdorimin e kompjuterit, ta mësojsh këtë gjuhët e uja, që mi alon tjerëve, mi mahnit, kjo do më thonë, mësë të kuptojmë në gusht gjenetin, ti murësh edhe dunjo me punu edhe fiton gjenetin. Edhe punë, biznise, po dhe nuk arën Allah në Gjeleshanë. Po të edhe rinë gjami, po dhe në qërësi shkonë. A? I kupton në gjamë, të tu djetë e në bashkë. Së pa mu në konflika cakë, mu i zullu vetën në gjami. Leto shë ajo me mojtë takë vëllëkit. Po, ma një mirë i për juve shë ajë cili a integruat, gjoqëri, edhe duronë, shëtësimet për juve, se sa ajë cili i zulluat. Edhe, duke por që për nga mirë Allahot, nuk ju dha asgjë nga plaçka e luftës, mes Medinazëve filluan të lindin ndyshime. Disa për ju thanë, tash pejgamberi Allahut është mes njerëzve vet. Është në grupën e Mekazëve. Ata njerëz të vet janë. Edhe no, nuk ka nevojë për neve. Dikush më tha, ha? Sa'd ibn Ubayd shkoi tek pejgamberi Allahut tha, ja Resulullah, kjo lagje e Medinës thonë se ti ke gjetur njerëzit e tu, tash nuk ke nevojë për neve. Pejgamberi Allahut ja kthej tha, po ti çka po mendon? Ti çfarë mendimi ke? Po të sadë, ja Resulullah, për dhurë, ne jam njoni prej Medinazve, dhurë në që ashtë të menaj. Kjo është gjara shumë shprekse, me lidzu të historija të nektare vëllosur është, ala është, që tim kështu e di, të le mbresa e, po kjo vetën takësi shkurtimisht. E për nga mirë, Allah tha, mi mletë kitë Medinazë një bje këto. Për nga mirë, kam shumë kryje gjanave. Kjere, jo prej okolla. E ka shpalo zemën, s'ka majtë, direkt, i ka thivë të. Po to, ju Medinazë, thë. A ju kështu keni thonë, se për nga mejre tash i ardhen me kast, edhe për jetë me kast dhe ma shumë ploqka luftës, për njëve s'ko nevoj edhe nga ka këti shpinën. Tha po, ojë me dinast, unë më i me thonë dhe një sen, qka më është me thonë? Po këshere, ju ishin në dalalet, Allah i më dërgoj misën e juve, edhe ju i në të ullëzumë tash të nga jetë. Ju ishin luftar armiq mes juve, Hasan, ardhe e me prej me këtë medine, ju bashkoj mes dy fiseve. Ha, ju ishit të humbur në mënerë, ardhe e me qitin drit, i tha, mirësia Allah o qoftë, për Allah në për të vje. Për nga me, Allah tash po vjen edhe në ligunat të vje, dhëtë, këshere, ju edhe ju muni mu më këthi, diska muni mu më thonë për gjitë gjene juve, për nështë ju vjen turk, po që une po folin e mërt juve, ju muni mu më thonë, ja Resulullah, kur të përzunën me kasë, ne atë këna pa vend të vatan, kur kërkush nuk besoj ke, ne atë ku të këna besu të je. Kër ta këthin e shpinën, ne atë këna përkra. E për nga mejrë të këshire, korekt, transparent. Ta shërë për qëtë vetën e datë aty, dhe të ishtë dini mirë me dinastë. A ju e të hatëri ju e pësori e dhashat i 100 devër, ti 200 devër, ti 350. Sa ta e dojnë. A te në tri, ka nevoj me jazmut zemrën. I ri është filastarë, sa o karve. A nuk jenë të knaqë, që ku shkërë ato në pasuit me kirët me devër në pashpite juve, unë e këthine me juve të shpite juve në Medine. Oh. A, unë në shkëtë më ato? Unë alë di se ju më shumë më do në mu se parën. A, unë kam ujtë të batë me shkumë. A më këshere? I lasë, ata e dojnë, që ata e dojnë. Edhe në filistarë, du të mi dhonë të shka me pas simpatin dhe i fejes. A shetë këtë ashtë në shkumë juve? Ja nisen me redhë. Lëtë dhe qajnë, sa. Bële kërkujnë Allah lëkë për për nga me të Allah. Këshere që kam shumë? Edhe që kjo, e sa njëzë varë më mërziti je, ka duko që ke i po të donë ty je, edhe ndoshta ma shumë ty të sulmonë dhe qërtonë. A i pi dashnise va, më në me. Jo që dishka, më se kupto vetën negativë. A i do së kurse vetë më po ty je, do më të ngritë, ha? Edhe të bëfjallë, ndoshta të tamë shumë,
Arabët kanë një profet, darbën habibi ka ekle zëbibi. Ai që imshon dashi, sikur me hangër është thata. E pa kërë do ndikën, imshon e ka cafit dëshërjes. Edhe këtë, stada se ti se do pare. Të mund do në dijnë, a? Une, ju di, ju kam kuptu, ju kam perceptu se me ju e jam rrit. A, e qajtë edhe kërkuan halalë. Qka kërkuan halalë? E këtu ka dy njërë, kategori njërës. Allah është, është një jetë në Kur'an, shumë do me thonë se rrëth këse qëllimet objektives. Që Allah ka përmenë sotur, Isra. Me kene ju rridu la agjil, të agjil në lehu fije me në shëllu min nërrit, thumë me gjall në lehu gjehenneme, jesleha me dhmumen me dhura. Kush e ka qëllim? E ka sënim? E ka objektiv? Kanë? Atë gjellëna, ajo është ka që guqën me shpejt. Dunjon, shpejt, porët dhe mi posë. Dunjon, kerin, porët. Dunjon, a? Atë gjellëna lehu. Ja përshpetohemi nga japëmi atina. Ata shka e donë, japëmi ketë bre. Pepa lojve, e, kur zhëtë nuk privon të je? Ama shka, thumë me, pas asaj, të në të batë qartë. Gjenemi. Jesla, të futës gjenem. I nënshmuar dhe i poshtruar. Kjo është një. Dë, ku shiko qëllim, botën tjetër, ajretin. Piksënim atimbo, nuk e ndronbe, që atë i ko kiblen. A? Sa jehe? Edhe kontribon, a? Përpichet vetëm për ata, mundin, ketët do, shkoqet mekanizmet e ja vetëm për atje, o ahua mumin edhe besën Allah, e, Allah këti mundin ka për t'ja paguaj. E, pas, ka me qenë mirë njës, ta në Allah u Gjeleshanu, a? Falendru zhenetit, dy kategori. Këto e dojnë devet, mërët e devet, ama kje do për jamerin. E zëdhë së dhash, a? Zëdhë që është ma e mira. Kush ka qenë pazar, ka përnu në trek, i thot një fjallë, kur do me joshat klientin, që ka i thot? Që shetë për imperime? Kush ka përnu për imperime? Biraj? Shto t'je? Zgjera t'ja, shka ki qef, sa problem? Që e dunjohë që e rejti, që e dikë që pazarit. Nuk bambe, ama këto e pagun shtaj të amaliv. Zgjera, gjeneti gjenemi, e barda e ziza, daleti i dajti, imani i kufri, suneti bidati, hajri shiri. Abe, shumë e qarë, i dim, ja, pas taj, se cët i është përcaktu. Këto Allahu i ka përmen vetën dy kategori njerës, ata që e duen këtë botë dhe ata që e duen botën tjetër. Ku janë, ata që janë të lëkundur, që nuk din qëfar të duen, ata nuk lakmojnë për botën tjetër, për lakmojnë vetëm këtë dunja. Ku janë ata që sajnë në gjami, synojnë gjenetin dhe vetën botën tjetër, por si dalin prej gjamiës, e arrojnë edhe ipën pas kësaj bote. Përse këta nuk përmendin këta njerëz? Dietarët thonë se kjo kategori nuk meriton përmendet, pasi nuk janë njerëz serioz. E këto dy grupet janë serioz. E ki po dukush, mas dynjohës, apo maksimalisht be, si ja huqë be, i sinqirë në dynjohë. Edhe kjo pala qeta i sinqirë pa e retë. Grupën e tre që janë kështu, dhe, as atje, as me këto, ato nuk i ka përmen nga se nuk janë thotë serios. Fatim një kaime, Allah i më shërëf, gjenetje nuk është zbukuruar për ndonjë umet, si që zbukuruar për umetin e Muhammedit a.s. Dikun thotë, u ka zbukuruar, sukur se nusa që zbukuruar natën e dhëndrisë për burin. Për këtë umetit, ama për umetin tonë, zbukuruar. A, ale ma shumë ja banë, vetën, mi tërheqë dhe mi motivu për gjenet bë umetin e Muhammedit a.s. Shpërblimi Allahot është i madhë i shtrejnë, shpërblimi Allahot i Zotët është gjeneti. Zotët nuk mund të bëjë trekti me një malë të lirë dhe që ka cilësi dopë. Ajë nuk mund të trekti në pazar vetë se me malë të shrejtë dhe me cilësi që janë original zetone, apo? Falsë nuk donë, apo? Kërkush? Thotë për nga mirë Allahot, vendi që ka zenë, dy gishtë në gjenet, transmitim, i ka hedhë një shkopë të tukë. Ka thonë, sa zenë kë shkopë i parcelë në dunjo? Sa zenë që? Që që kjo parcel, që qëka shka zen, në gjenet, është ma e shtrej, dhe ma e vlerë, dhe ma shumë mirë, se këtë dunjo është më në ta. Sa ja, ja, nuk i s'ka të në afate, sa. Hiqa ja. Këto sa do që është e mirë, prishën, a, zbejë, s'ka të në afate. Atje, nuk i s'ka të në kur, në kurës afate. Kjere, gruja faraunit, jeton të në palat, luksuze, dhe madhështorët e ti. Me gjitha ta jo lutë kishka teke, kalit rabbi ibn li, a inde kebejt e filgjeme. E po, ja ba, slakmaj kebe, syni ka pasë tërkon. O zot, ma ndërtojmë unë i palat në gjenet. Ma imi se palat i faraoni. Ma së këra shëju këtë të mira, edhe ala lakmojna. A i ka shënu, i ka shëju, gure faraonit, luksin matë madhë që ka këzistu, me gjitha ta nuk ka lakmu vetëm se për botën tjetër. Asaj nuk i hinë në sy palatet e kështelat e faraonit.
ai sënon të palatët e gjenetit, duke pasër si qëllim gjenetit, shokët e pengamerit, u ju dhanë totalisht këti objektivit dhe kanë sakrifikuar gjithë shka tjetër vetëm për gjenetin, para bedes e bedet, pengamerit Allahut ju ka thonë muslimanve. Qonu drejt gjenetit, gjërësia e cilët është sa gjërësia e qeve tokës, si ka motivu pengamerit Allahut. Kire? Ki po të mbas dë njësë që motivojnë e, kush për e bërë shumë, kush për e bërë shumë, se ta bërë këta, e ka këtë oferë, këtë oferë, pengamerit ka përdojshë e oferë të gjenetit. Ha? Kush? Pjam synë, këse luftës? Gjenet, gjërësia se qeve tokës. Njëni prej sahabëve, ka thonë Bekhin, Bekhin, është përdojnë gjënë arabishtë, ishka, gjenetin? Ka mëse edhe përdojnë këtë fjallë, pengamerit Allah, thotë, ja Rasullullah, thotë, me shprejsë ka muru që t'jam njëni nga banor të gjenetit, thotë ti vetëm se kemo kanë. Vetëm se kemo kanë, edhe ka marë pjesë. Se ta to ka t'i glu shumë gjeneti. Qëre? Ose nësi ju ka ikë dhe një punë mirë. Kur me kurë, sa të nësi ka ikë punë mirë, i ka nëra pishman, keqarë. Edhe ma ta e përfundoj me këtë gjarën, e nëse bën nadrë është pisavë i cili nuk ka marë pjesë në luftën e Bedrit. Kur kanë dëgju për shokët dhe vetë, se si kanë kalu, si kanë rjedhë, luftë e Bedrit, se si kanë luftu, si kanë dhimu Allah, prezente e me laqeve në luftë, ki ma, si të të na, edhe, e ka ka pa ja, me rati madhë dhe keqarë dhe pishman dhe, edhe ka thonë një fjallë, o zotë, nëse ki caktu dhe ki bakaterë, që me pasë edhe një gjatë tjetër, ke i për të parë se që ka me bërë. Këshire ka dhëmë besatimi, është zëtu për Allahut, ama është zëtu së në gjerësh. Edhe Allahut dhe rëshanë më shere, në tësë dukë sa dakullar, nëse e së gjithë me Allah, në Allah i bati së gjithë me tyje. Nëse bësh i legji, si të tregosh me Allah, qashtu është, edhe kjo e pa dhëmë besatimin Allah, dhe nëse ka dhe një luft që i të mësaj, ose të ki për ka parë, shaja, këme ba. Edhe kjo e nësi bën nadri. Kër ka luft e Udit, kër pengamire Allah i ka rështu sahabat, tregojnë se, sun ka bërë sahabat, edhe, me netë në safë. Vete me kanë grej, qka kanë grej, me shkon luft në Udi. E kipo disa njerëzi, kër i thujnë, e ingrin e gjeli, e luqa me netë jo, e luqa me netë jo, e luqa me netë. Jo, për du me shku, du me shku, kur morë vesh kanë rojetë, kanë grej e gjeli. Edhe te kanë grej e gjeli për gjenetë. Shkonte, jam të li, kanë, theke, erë dhe gjenetit maskodrës e Udit. Edhe ka shku, ka marë pjesë, luft. Ka shku kështu si jazga, para ketëve, edhe, pasi karo shejt, para minojta, njoni para të pytër qëtë veteve, shka e varë, ne bëjnë salat. Kur kanë shku mas luftës betes, edhe në mbletë sahabët, kush karo shejt, edhe në grumbullu më shtinë verë, s'kanë mëjtë me diktu që sahabën, në nëse dhe nadërën. Ka marë goditjet mave, edhe për para blasë, a be, kështu, zëpi, përveç më të ravet, tu të ka diktu, në betejnë, në mejdonën e luftës, ka diktu të mollë zë ftyrës, ka thonë kjo është zë e në Pejgamberi Allahut te ka lexuar një herë ka zbrit vetëm për çfarë sahabë. Min el mu'minina rijal. Sadaqu ma ahadullah alayh. Ka për musliman dhe disa burra. Është ndërsan Kurani janë përmend burrat musliman vetë dy vende. Sa përmend si burra. Një tek namaz. Janë disa burra ata nuk i pengon tek ti edhe biznesi ku thirrët e zonë. Dhe me këto i ka përmend Allah burra që e lën biznesin edhe janë syn namaz. Një sahabe, Abdullah ibn Mas'ud, ka punon në shtotelon pazarit, ka shkuar në xhami thotë, "Ç'kjo është ajo nga ajeti që thon Allahu, rijalun la tulhim." Janë disa burra që nuk i pengon as tijareti, as biznesi, që me shku me përmend Allahun xhaleshan me fal namazin. Një të dyta, çto çka janë zjarr. Ka thon ky ajeti ka zbrit për këtë sahabe, min el mu'minin rijal ka pas për besimtarë burra. Sadaku ma ahadullah alay, të cilët ishin besnik në besatimin me Allahun xhaleshan. Ka qenë korrekt, se kanë thënë rreshën. Femin hum men kada nahbe, nisa për tyre e dhanë besën. Ja bandë dhe në gjishtë nga mirë Allah për e nesën, që kjo është, që kjo është shkojke e dha besën, o min hum e në të dhirë, nisa për tyre e duke përit, o ma bet delu të lina. Edhe ata nuk e kanë ndryshu dhej në pikën e fundit. Inshallah, na nuk ndryshojnë në pikën e fundit. Allah i na bof rës gjenetit. Na, inshallah, i mjedh me dëshurin e gjenetit në zërma tona, të gratë tona, të fmi tona, të evla tona. Allah i na faqë dhe gjunat të vogët të madhe, të dishme, pa dishme, me qëllim, pa qëllim, nërsa juve Allah i shpërlejt për sabën e durimin, walhamdulillah, rabbil alemin.